Policia ka arrestuar shoferin e autobuzit që një ditë më parë u përfshi nga flakët nga ku gjeti vdekjen një moshuar, ndërsa 11 të tjerë u plagosën. Ndaj drejtuesit automjetit, 56 vjeçari Skënder Jonuzaj, qëndron akuza e shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor, ndërsa grupi hetimor vjon punën për zbardhjen e shkaqeve të ngjarjes. Ndërkohë, 10 pacientët e lënduar vjojnë të jenë në vëzhgimin e rep të mjekve në shërbimin e djegje plastikës në QSUT, ndërsa një pacient është transferuar në shërbimin e toksikologjisë për shkak të asfiksis nga tymi. Pas vlerësimeve mjekësore, 24 orë pas ngjarjes, bluzat e barda thonë se 3 pacientët vjojnë të jenë në gjendje të rëndë, 8 prej të cilëve qëndrojnë në reanimacion. 2 pacientë të tjerë janë shtruar në shërbim dhe po marrin ndihmën mjekësore, por gjendja e tyre është e përmirësuar. Situata ngelet e rëndë, për më tepër 3 janë më problematike pasi kanë thithur tym dhe gaz. Megjithatë ne jemi duke bërë të tëra përpjekjet e duhura me medikamente dhe aparatura për të pastruar pemën bronkiale, pra mushkrit, nga këto tymra dhe këto gaza që kanë thithur. Mjekët kanë ende nevojë për më shumë kohë për të arritur në përfundimin nëse pacientët e kanë kaluar gjendjen e rrezikut për jetën, por në 24 orët e para parametrat e tyre mjekësor janë në gjendje stabil.